Ndërtimi ujësielësit të ri ka përmirësuar ndjeshëm furnizimin me ujtëpishëm të banorve në qytetin e Prengësit. Prej gati 2 vitesh në këtë qytet të vogël, ka çdo ditë 24 orë ujë jo vetëm për banorët, por edhe për subjektet private e shtetërore. Sipas përgjegjësit të ujësielësit në bashki inxhinierit Ylli Alla, nga ndërtimi ujësielësit të ri, po furnizohen me ujtëpishëm 24 orë, edhe fshatrat për rreth, nga analizat që i kryhet çdo ditë ujit, ka rezultuar i pastër dhe i konsumueshëm për të pirë nga qytetarët. Problem sipas sektorit ujësielësit të mbetet shpërdorimi ujtëpishëm nga banorët, kryesisht në fshatrat për rreth. Qyteti Prengësit furnizohet 24 orë me ujtëpishëm dhe pastër biologjikisht, kjo e vërtetuar nga instancat përkatëse. Po përsa i përket familje, sa banorë ka qyteti Prengësit? Qyteti Prengësit ka rreth 7-8.000 banorë. Bashkia Prengës ka arritur të sigurojë vitat e fundit edhe ndërtimin e ujësielësave të ri, si në njësinë administrative Qukës dhe Rajc. Zona ku përfshihet kjo bashki ka rezerva të mëdha ujore, të cilat me investime të tjera do të bëjë të mundur furnizimin më ujtëpishëm edhe të fshatrave në kufi me rrethin e Pogratecit.